Nëse nuk keni lindur dhe rritur në Spanjë, ka shumë mundësi të keni mësuar për herë të parë për vendin Bask përmes leximit të romanit të Ernest Hemingway në vitin 1926 dhe Dielli lind përsëri, i cili përshkruan jetën e një grupi njerëzish që i përkasin të ashtu quajturit brezi humbur, të cilët udhëtojnë nëpër Europën perëndimore pas luftës së dytë botërore. Hemingway i pëlqente shumë vendi Bask sepse njerëzit atje ishin me karakter të fortë, ndërsa historia e tyre ishte tragjike. Të ndodhur midis Spanjës Veriore dhe Francës Jugore, Baskët kanë luftuar për liri, që kur u aneksuan nga Spanja në shekullin e 16. Gjatë luftës civile spanjolle, Francisco Franco e çoi këtë konflikt në nivele të reja, ndaloi gjuhën baske, pezulloi të drejtat e këtij komuniteti etnik dhe ku bombardoi qytetin Bask, Guernicën, duke nxitur Pablo Picasson të krijonte pikturën e tij të famshme. Këtu politika është e ndërthurur ngushtësisht me gjuhën. Kjo gjuhë e quajtur Euskara nuk tingëllon as pak si spanjishtja dhe as si frëngjishtja. Në fakt, Euskara është në thelb aq shumë ndryshe nga fqinjet e saj, saqë gjuhëtarë dyshojnë nëse e ka origjinën nga indiano-europianishtja, familja e gjuhëve që lindi islandishten, rusishten, hindun dhe pothuajse gjithçka midis. Origjina e Euskarës është një mister që ende nuk është zgjidhur. Shumë studiues janë marrë me këtë çështje gjatë viteve, secili duke dalë në shpjegime të ndryshme. Është sugjeruar që Euskara është një paraardhëse e një të mbijetuare Iberis, një gjuhë jo indiane europiane, e folur në gadishullin Iberik, përpara se të mbërrinin romakët. I mbrojtur nga malet e gjirit të Biskajës dhe Pirenejt, terreni i thyer i largoi të huajt po aq lehtë sa i pengoi vendasit të largohen nga andej. Edhe gjenetika vetëm sa e ka bërë më të çuditshme historinë e Euskarës, por nëse Baskët kanë në një farë mënyrë lidhje me indiano-europianët, pse nuk është e tillë gjuha e tyre? Tani për taninë e thjesht nuk e dim këtë gjë. Veçantia e gjuhës së Euskara ka bërë që qeverit qendrore në Spanjë dhe në Francë t'i shohin Baskët si një kërcënim për hegemoninë e tyre politike, një kërcënim që është përdorur për të justifikuar diskriminimin, marginalizimin dhe persekutimin e tyre. Gjatë revolucionit francez, gjuha u gjukua si nxite e katolicizmit dhe për këtë arsye një armike e iluminizmit. Në Spanjën e Francos, ajo u cilësuar zyrtarisht si armike e Zotit. Shtypja e Baskëve vazhdoi edhe pas Francos. Në vitin 2003, Egun Karia, e vetmja gazetë e botuar plotësisht në gjuhën Euskara, u mbyll nga qeveria spanjolle pasi botuesit e saj u akuzuan për komplot me grupin e dhunshëm separatist Bask ETA. Gazetarët e saj u arrestuan, u vugosën dhe thuhet se u torturuan. Kjo ngjarje nxiti kritika të forta nga organizata dhe aktivistë të drejtave të njerëzit, përfshin Amnesty International dhe shkrimtarin e njohur Salam Rushdie. Por akuzat për torturë nuk u hetuan kurrë. Në fund gazetarët u liruan nga akuzat ndërsa mbyllja u anullua. Që nga ajo kohë qeveria spanjolle krijoi një identitet të veçantë për Baskët dhe i ka dhënë rajonit një autonomi të rëndësishme ekonomike dhe politike. Lëshime që priten ende të ndodhin në anën franceze të kufirit.